Kompania Apple ka realizuar me sukses blerën e saj më të madhe duke finalizuar marveshën 3 miliard dolar me Beats Electronics. Apple synon që në përmjetë kse marveshët të rrisë influencen e tregut më muzikës online. Shefi ekzekutivi Apple, Tim Cook, theksoj rëndësi në muzikës të kompania Beats, që kishtë mbjetuar falë suksesit iPod. Gjithë shka bëhet për muzikën të Tim Cook, pas të në shkrymi të marveshës, dhe shtoj se bashkë të si Beats, producentit Jimmy Lovin dhe legenda hip popit Dr. Dre do të vazhdojnë të jenë shpirë të kompanisë. Marveshja përbëhet nga 2.6 miljar dolar cash dhe 400 milion dolar në aksionet e Apple, por pritët finalizohet në muajnë shtator, pasit marrë dhe miratimin e regulatorve. Gjatë viti 2013 bit si generojt e e prej 1.1 miljar dolarë.